Mirë, e premte e zezë është të quajtur në fakt rënja drastike e euros në vëndin tonë, pasi ka arritur në kuotat e muajt gusht, ku numri larti turistëve apo dhe remitancat ishin një ndër faktorët. Por cilët janë faktorët aktual të rënjes euros në gjatë dy ditëve të fundit në vëndin tonë? Kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, ekonomisten e njohur Teuta Nuraj Kortoçi. Mirëmbrëma, zonja Kortoçi. Mirëmbrëma dhe falenderit profesor. Falenderit ju. E premtja e zezë në fakt është quajtur edhe në media, kemi një barazim të monedhës euros me lekun. Nëse kemi thënë që në verë një ndër arsyet ishte turizmi apo edhe remitanca, cilat janë arsyet tani kur jemi në muajin në fundin e muajit nëntor? Dy arsyet juve i cekët dhe një arsye tretë, e cila është dhe një arsye zyrtare, lidhet me investimet e huaja direkte. Në monedën euro, për gjatë vitit 2022 dhe kryesisht në 2023, ka pasur një vlerë të konsiderueshme të euros të sjellë në tregun shqiptar përmes vlerjeve të pronave të patundshme. Këto ishin tre arsyet bazë, të cilat çuan në një rënje të euros kryesisht në periudhën e qershorit, korrikut dhe gushtit. Ndërkohë, është pak e habitshme kjo lloj rënje, nuk kaq më e hershme dhe bile shumë herë më e madhe në krahasim edhe me periudhat ku pritej kjo rënje. Dhe në aspektin zyrtar, do themi që janë dy arsyet bazë, të cilat lidhen drejt për drejt me kërkesën dhe ofertën. Që do thotë, ka një kërkesë më të pakët të euros për ta blerë në treg, dhe një kohësisht ka një ofertë më të madhe të euros në treg, që nuk kuptohet sasia më e madhe e euros në treg, se sa nevojitet për të tërhequr nga tregu. Dhe këto sasi të mëdha të euros i atribohen në situatës së fundit, pra dy blerjeve të cilat kanë bërë si keshi dhe një kohësisht kompanit private të cilat duke produar një sasit konsiderushme energjisë elektrike, ata e kanë shitur për tregun e huaj, pra e kanë eksportuar, dhe për pasoj ata kanë sjellë vlerë euro në treg. Që ishte e jashtë një lloj parashikimi, se përgjithsisht ose ne do flasim për keshin, që kohët e fundit ka siguruar të ardhur miliona euro nga produkti i tij që është energji elektrike, deri në vitin e kaluar ka qenë në importim të energjisë elektrike dhe çdo blerje e keshit që blinte energji elektrike jashtë vendit ndikonte drejt për drejt në kursin e këmbimit, sepse të ardhurat e keshit janë në lek, ai blinte euro dhe kjo në këtë rast sillte një forcim të euros kundrejt lekut. E kundërta ndodhi këtë vit, pikërisht për shkakun se në këtë rast në treg, keshi ka hedhur euro dhe jo lek. Dhe dyta lidhet me mungesën e shpenzimeve të realizuara nga ana e qeverisë, ose e thënë ndryshe, paran të cilët nuk e kemi, pra në lek që nuk e kemi në treg. Pra nëse do të kishim shpenzime gjatë këtyre muajve të fundit të qeverisë më shumë, kjo do të thotë që do të kishim më shumë para dhe do të kishim i forcim të euros? Kjo do të thotë që do kishe më shumë para lek në treg, pra nuk do mungon të paraja dhe në shumë rasti qytetarët nuk do t'i drejtoheshin monedës euro për të kryer transakcionet të tyre. Si pasoj mungesës e lekut, ata në këtë rast i drejtohen në këtë mungesë euros. Dhe nëse qeveria do realizonte më shumë shpenzime, pra ato që ka ishe në planifikim, dhe mos ishe në një sufeqit parash në buxhet me shpenzime të paralizuara, pra jo të ardhura, po të siguruar për shpenzimet paralizuara, atëherë kjo mungesë e paras në lek euro i detyron qytetarët që të drejtohen në monedës euro. Ndërkohë, për te i këtyre dy arsye zyrtare, unë të shikoja në analizë se kemi të bëjmë me një faktor të tjetë, ose një arsye të tretë që lidhet me informalitetin e ekonomisë. Ne vijojmë të kemi një ekonomi informale, dhe unë të doja ta lidhja që një rastësisht vjen kjo situatë edhe si pasoj informalitetit të paras së do mos të monedhës së huaj, e cila vjen nga jashtë. Muaj më parë, qeveria mori një angazhim të konsiderueshëm, edhe pse për momentin e ka stopuar, të realizimit e një amnistie fiskale, përse e përket për të legalizuar ato që i quaj paraja informale. Dhe kjo paraj informale do thotë që është. Dhe mos realizimi i saj formalisht, bën që ajo vijon të jetë në treg sërish në mënyrë informale. Dhe sasitë më dha të kësaj parasi informale e bëjnë që të kemi më shumë para euro në treg,
që nuk të rasë është oferta e euro, se sa kërkesa ose nevoja që ka tregu për para euro. Cilat janë pritshmërit në analizat tuaja ekonomike, duke u nisur nga fakti se kemi festat edhe të fund vitit? Përgjithsisht, nëse ne do të referohemi trendit historik të këmbimit, kursit të këmbimit mes euros dhe lekut që nga 2000-shi, që nga viti 2008, do themi në këtë rast që kanë qenë dy periuda të standardizuara, do të quajmë, ose dy periuda fikse, ku ka pasur një ndryshim që ishte periuda e beharit, kryesisht korri gushti, ku kishte një fluks më të madh hyrjes së turistëve, por njëkohësisht edhe së shqiptarëve të ardhur nga emigracioni që vijnë kalojnë pushimet e tyre ose që qëndrojnë pranë familjeve të tyre, dhe e dyta është periuda e fundvitit. Në këtë rast kemi një fluks shumëherë më të madh hyrjes të euros, por nga ana tjetër do kemi edhe një fluks shpenzimesh më të mëdha. Historiku ka treguar që në këtë periudhë do kemi një rënje të euros në favor të lekut, pra ka sërish një lloj rënje në aspektin historik, dhe parashikimi në këtë rast sërish vijohet, por nëse nuk do ketë një ndërhyrje tjetër të elementëve të jashtëm, siç ishte në rastin konkret që kemi eksportimet e energjisë elektrike me sjellje në treg të një sasie shumë të madhe të euros, gjykojë në këtë rast se do vijojmë të jemi në këto ritme ulje për të arritur atë çka nuk është e dëshirueshme, por që mund të ndodhi, që një euro të jetë e barabartë me 100 lekë. Ndërkohë, ajo që vlen për theksuar është se përveç monedës përbashkët euro, zonja Kortoçi, edhe dollari amerikan ka psuar një rënje të theksuar. Këto lidhen drejt për drejt me monedën bazë, që është monedha e euros. Përgjithsisht, nëse ne do t'i referohemi tregu ndërkombëtar në raportin euro-dollar, si dy nga monedhat më të rëndësishme dhe njëkohësisht dy nga monedhat më të përdorshme në treg, sepse fortësia e një monede varet drejt për drejt nga përdorimi i saj. Në rastin konkret, neve kemi dy tregje shumë të mëdha, siç është tregu bashkimit evropian që përdor euro ose zonës euro, dhe njëkohësisht tregu pjesa tjetër e tregut botror ku përdoret dollari. Kjo është dhe lufta e madhe që po bëhet tashmë nga shtetet e si Rusia, India, që në këtë rast Kina, Brazili, Afrika e Jugut, që synojnë ta de-dollarizojnë situatën, pra të mos përdorin dollarin, por të përdorin monedat e tyre dhe në shumë raste marrëveshjet e tyre paralizohen me moneda kombëtare. E gjitha për të ulur funksionalitetin e një monede. Edhe në këtë rast, neve kur shikojmë këtë raport dollar-euro lidhet drejt për drejt, jo vetëm nga kërkesa dhe oferta e tregut, por njëkohësisht edhe nga veprimet që do marrin bankat nacionale, siç është Fedi për dollarin dhe Banka Evropiane në rastin e euros. Në rastin e Shqipërisë, në këtë rast, to ndikimet janë pak më të vogla, por ndikim drejt për drejt los kursi i këmbimit euro-lek, e cila transferohet në këtë rast edhe tek monedhat e tjera, pasi përgjithsisht është euro e moneda kryesore që blihet në tregun shqiptar, dhe shumë monedat të tjera qirkullojnë përmes monedës të mesme që është euro dhe jo monedat e tjera. Njësi, konsumatori shqiptar apo qytetarët shqiptar me këtë ecuritë të euros marrin goditjen më të madhe po të krahasoj me monedën tjetër, atë të dollarit. Aktualisht në tregun shqiptar, nëse ne do t'i referohemi tregtisë ndërkombëtare, moneda e dollarit përdoret më shumë në blerjen e karburanteve dhe më pak në krahasim në përdorim me tregun e përdorimit e euros. Euro është moneda më kryesore për import-eksportet e Shqipërisë. Në këtë rast, ku kemi dobësime të këtyre monedave, ata që ka dëmtohen më shumë janë kryesisht kompanitë eksportuese, ndërkohë që kompanitë importuese janë më favorizuara, sepse ata duke qënë se kanë të ardhura në lekë, dhe shpenzimet i kanë në monedë, në dolar ose në euro, kur ata shpenzojnë për të blerë të njëjtën sasi euro që të nevojitet për blerën e mallit, ata shpenzojnë më pak lekë. Dhe kjo do thotë që produktin që ata importojnë, e importojnë më lirë. Në rastin e konsumatorit shqiptar, do të duhet parimisht dhe teorikisht që ata t'jenë përfitues, sepse mallin ato do duhet ta blejnë më lirë, për shkak të pikërisht të blerjes së lëndës së parë, pra të karburantit më lirë në momentin që ai është blerë në tregun ndërkombëtar. Por përgjithsisht rregulla e ekonomisë nuk aplikohet në Shqipëri dhe ne vejojmë që të kemi në Shqipëri karburantin në vlera shumë të larta, ku ndërkohë kemi një vlerë shumë të ulët të dollarit, pra kemi një rënje dhe e dyta, çmimi i karburantit në tregun ndërkombëtar
ka ardhur në rënje, pra pas atij stabilizimi që ndodhi pas luftës Rusi-Ukrainë. Në këtë situatë do themi që konsumatori teorikisht duhet të jetë përfitues, sepse mallat e importit do të duhet i blejë më lirë, dhe këtu në këtë rast është dhe një arsye që shumë analistë ose shumë raporte të institucionit ndërkombëtare kanë përcaktuar që fakti që tregtarët kanë mbajtur çmimet larta, ka qenë një arsye inflacionit të brendshëm të lartë në Shqipëri, pra të mbajtur në nivel më të lartë. Në rastin praktik, konsumatorët nuk janë fituar, sepse ato vazhdojnë të kenë sërish produkte me çmimin të lartë nga importi. Zonja Kërtoçi, unë ju falenderoj për këtë analizë. Faleminderit dhe juve për ftesën.